صلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ورزقا واسعا ولسانا ذاكرا وشفاء من كل داء وحفظا لكتابك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين، إنك حميد مجيد. واجدمنا تيمس نماز ياتيس para se të themi atë që kemi vendosë me thani, lutemi Allahu Gjelle Gjelaluhu që ditën e agjërimit sot dhe kabullt në e ban insha Allah. Ne e lusë me Allahun me zemër që musliman ka ka aneman botës, Zotë Gjelle Gjelaluhu kabullt ja ban. Atë pjesë Ramazani që ka ka met me ja ban hizmetin let edhe me ne i pranu Zotin e mundsoft insha Allah. Hadisin e parë santin të cilin e kemi për temë në vazhdimin e temës pramit edhe parnat rrath dituris, besimtarët të kanë me hak që në rrath kësaj teme mos ngijen të ngu asë njëherë. Ashtë tema prej temave mat amla në islam, prej temave ma me krip. Allahu Gjelle Gjelaluhu vë Gjelle Shanuhu besimtarin vetëm i cili është ushqi me këtë temë edhe me punët që kjo temë fletë për ta, vetëm ato njerëz i donë. Hadisi i parë thante për të dhe të lasim është auha Allahu ta'ala ila Ibrahim, ja Ibrahim inni alimun u hibbu kulla alim. Thonë Allahu Gjelle Gjelaluhu në mes në përmet vahjit Ibrahim a.s. Ja Ibrahim, unë jam vetë alim, i gjithë ditur, unë s'ka gjo që nuk e di. Robë të mi, djetarët edhe ato që interesohen me dit, i du. Pra mizde, gjëmatin dërshme, pra mizde. Ka thonë djetarët edhe ato që dojnë me dit, i du. Insha Allah, ne konsiderohemi për djetarve insha Allah, nuk kemi punu bol me e marrë këtë emën të madhë, halau dashke shumë me bodi shka, edhe insha Allah gjemati jo në konsiderohet për jative njerëzve që djetarët edhe diturin i dojnë e Allahu Gjelle Gjelaluhu 100% pa dyshim ishti në hijen e kësaj fjalet madhët vetën që ka fol e thonë ja Ibrahim inni alimun u hibbu kulle alim, unë jam djetar i gjithë ditur, djetarët edhe ato që dojnë me dit i du. E pra, gjëmatin dërshëm nuk është punë e vogël që njoni pineve të të kalon në njën e dashurijes Allahu Gjelle Gjelaluhu, Zotit Adon. Munin matë madhë që e japë minan këtë jetë për që këtë punë e japë. El alimu eminu Allahi fil ardë. Djetarët janë umenet, janë zavendësit, po edhe më precis, në këtë hadis e ka pas e ka përdor fjalën emin, do të thot kujdestarët e Allahut Gjelle Gjelaluhu në si për faqet tokës. Kujdestarët, fjala kujdestarë që ka do me thonë? Fjala kujdestarë, nash shkollë, nash fabrikë, nash gjami, nash familje, kush janë kujdestarë? Ai që kur flenë qerët rriqut, që kja janë kujdestarë? Kujdestarë i shka banë? Kujdestare ka për dëtirë me i këshirë gjonat mos mungoj. Kujdestare ka për dëtirë me këshirë, me shqiu, me hapsit, mos të hinë i abanëgji në borin tanë. Pra, djetarët që ka janë? Ka thënë, kujdestarët, Allahu Gjelle Gjelaluhu, si për faqet tokës. E shka bojnë ato pra? Ato duhet me i kri dëtirët e veta, me një respekt ma. A dëtira ative shka është një djetarë? Me e pa, edhe me hetu më spari para se ta heton gjemotive, ta heton kush po don me sulmu kështu. Çfarë ja ban xhillëk i dojnë me fut qerën në popullin musliman, ai e ka për detyrë se kur flen ato aja çut, e ka për detyrë me e pa më spari edhe me i sqegu xhamatit se ki rrezik
pritët me ardhë për i kësaj anë, shtone kujdesin. Qështu ashtë në trupin e njeriut, janë një element në gjakin njerit mrena e ka emnin trombocit në medicin. Këto trombocitet qka janë? Trombocitet janë, si ta më si dush me dit, në kështu me një rrugë matë kollajshme, matë thjesht, qka na trombocitin në gjak, mëre dëzhavën, mëre i qimetin në përmen, e këshirja policët, edhe ushtrijën. Që ato e lujnë rolin në gjak mrena. Me hi dë një smuje ja banëgji diçka në trupin e njerit, që ki elementi gjakit të cilët e kanë emrin trombocite, që në kom e sulmojnë atë jabanëgjien e misin, të në ti e ishnosh. Thu, a, sot jam shumë mirë. Pra, ulemat që ka janë? Ulemat, dietarët në popull, janë trombocitet e popullit. Ato më njëherë e kanë për detirë, kur të hije dhe një jabanëgji i letë rrëdhbesimit, apo dishka qëtër në popull, ato më njëherë duhet me sulmu, më njëherë duhet me qenë grupi i parë i cili e mbrojnë popullin. Këto duhet pra masi qenë kënë kështu, duhet prej popullit me qenë për kraur. Duhet prej popullit vetë me qenë për kraur. Farza, jo vajib, jo sunet, jo mustahab, jo mendu, farza me qenë për kraur. Po, jo vetëm me qenë për kraur, po edhe me abo me dija alimit tanë se ne jemi me tije. Edhe me përkra po, po edhe me abo me dije, për shembol me i thonë, thujti, kejtë shka kije me thonë, se na jemi me tije. Mës me pasë në mes ati, edhe në mesin tanë zbrasin. Rasulullah a.s. kike, shka fola shtima i zbrami, kike sunneti për nga merit. Nuk ke dëshira ulemove, se ulemove të gëdzojnë me pasë dëshirët vetën. Ka thonë, kur dëvi unë në Medine, në Hijret, a mbroni ju, kanë thonë, poja Rasulullah. Në thonë, e mbroni familjen temi. Në thonë, poja Rasulullah. Po mirë. A në kejtë rastët mbroni, a në disa rastët po në disa jo. Thonë, ja Rasulullah, në të mbrojmë ti e në kejtë rastët, mund atë mënirë që shë mbrojmë vetë vetën. Pra, e kam për qëllim me spjeguse, edhe e kanë dashtë me mbrojt, edhe ja kanë bo me dije se të mbrojmë. Që ajë ta dije se e mbrojmë. Nuk është bolë ti me mbrojt alimin tanë. Ama veç ti me ditë se e mbro, nuk ka bol. Me ditë ti se ati i del në krapër në dëni zërë dhe je mas shpinës ati. Po ashtë bol edhe aj me ditë se t'ka mas shpinë. Edhe ti e të rahat, edhe aj e të rahat. Edhe ti e shton kujdesin, aj e shton edhe ma teja për kujdesin dhe ti e. Së në thënimin ummeti i dha salahu, salahatil umma. Wa i dha fesedu, fesedetil umma. Ka thonë Rasulullah a.s. Di grupa njerëz në mesin e umetit tem si tje, si të përmirësohen këto, si tjenë të mirë, kejtë populli janë të mirë. Si të prishen këto di, kejtë populli prishen. Kanë thonë, ja Rasulullah, kush janë ato di grupa që si tjenë ato të mirë, kejtë populli mirë kana, edhe si tjenë ato keq, kejtë populli keq kana. Tha, el ulema u wal umara. Tha, dietarët edhe parsimi. Dietarët edhe parsimi. Këto di grupa, si t'jenë burrat mirë, kejtë popullë janë regull. Si t'jenë këto di grupa burrat dobet, kejtë popullë janë ashtë regullu. Shka ka thonë për ulemat Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ka thonë, ka me arë një ko, se jeti zemenun ala ummeti. Ka me arë një ko ma vonë. Nalë ka poqë. Ka me arë një ko e ummeti temë. Thon, ma'buduhum denaniruhum. Zot kanë me pas dinarin e vet. Zot kanë me pas dinarin e vet. Qibletuhum nisauhum. Thon, qible kanë me pas gratë veta. Himemuhum butunuhum. Edhe dert më të madh kanë me pas barkun e vet. Kejt fuqit e veta kanë me të koncentruun qito punë. Nuk folin që tërsen, kush sa ka pare dhe sa ka fitu, lavdrohen me dinar. Këbletuhum nisa ohum. Edhe në këble i kanë gratë. Kem të e bo që këtë punë, po s'pe di shohë që është ka po thëtë. E du të me shku me vetë pra. Plaka se di ashtë razi, asë ashtë razi. Du të me shku a gjemë, e tonë e medal me kalëzu se jo. Edhe të këbletuhum nisa ohum. Edhe në ohime muhum butunuhum, edhe qka kanë hongër thëtë. Çka kanë pas sot për iftar? Çka kanë pas sot për sipir? Çfarë lloje ushqime kanë hongër? Llafin e sofrës e bojnë. Ka thonë, sikur t'ju vjen çajo kohë burra,
Ka thonë shirarohum të më falni, shirarohum ulema uhum, më të mëdhoj dëmtor të ati populli, djetar të ative. Shirarohum ulema uhum, ka thonë njerëzit që sjellin më shumë dëmen atë popull, ulema të ati populli. Ka thonë minhum kharajat il fitne, wa fihim të udh, prej ative kanë dalë fitnët prej djetarve, të ato kanë më këthime i sëpramë. Këtë hadis, po që në i pëtë rastë dë njëherë, me spjegu më bëgjan, inshallah, e spjeguim, e ka përfundu me fjallën, fa inde idhin batnul ardi khairum min dhahriha, në atë ko, barku i tokës për njërin prej juve, është më mirë se shpina e saj. Do thotë më mira nërë tokë, tjetojsh në atë ko, se tjetojsh përmi tokë. Kanë thonë ja Rasul Allah, teri sa ka me shku puna largë? Ka thonë ka me shku puna qash largë? Unë beti jem ka mu prish qatë shumë, sa që i ndershmi edhe në muzlia, muslimoni cili i donë regullat, kur të ka përcehe e ka vorrat, e shef vorrin e vlaut, apo të një shoqit ngusht që ka i nër tokë, e në alët para vorrit ati, thot, me kanë tish në kanë vend tanë. Thot njërni prej gjemotit që kjo koshin që i rpizotit halas pas ka ardhë, mësë u banë më rakë, me të di komë të i, mësë u banë më rakë, me të di komë të i, veç më varët neve sinë sa në shofin. Me të di kamë ta. Gjëmot. Me dalë qika e njënit 18 veçare për shpije kur ka qefa jo. Edhe me ukthit e shpija kur ka qefa jo. Me nejt edhe me folë dhe me hes me ka ka qefa jo. Gjali munat më një. Edhe kur kush mës me gudzu gojen me qenë. Me qenë që si do njerëz e njofin shëriatin e Allahu Gjallaj Gjallu Haq. Edhe e njofi sunnetin e Muhammed a.s. hak. Edhe e njofi natën e vorrit edhe pyetjet e rona që kanë mu bo hak. E din ditën e kiametit edhe rancita asaj dite hak. Qito njerëz me parë me qenë se kanë ratët e tona kësi. As kishin qef me lipat në vend të ati qetrit me shkua gja. Qish jo? Po neve jo? Ne qish jemi bona? Ne jemi bona si ato njerëz që ka e ndrojnë kërrit ullën. Ato qirakt. Kur kur s'ka drejta, kur ku i mi thonë ati pse e bo me ule. Pse kejt janë bo gjithë ditën me ule. Njoni a njerës e ka fshi balën, qetri a njerës e ka fshi hunën, njoni a njerës e ka fshi ftyrën. Kur kur s'po i thotë, kur ku i e bo viran. Gjash qira kejt janë bo më halë, kur kush kur gjuj s'ka drejta mi thonë, kur gjo dherin mramje. Edhe në kur ku kejve për në do këtë mirë. Për shkak se në qiket shka jemi, jemi adaptu, jemi të knaqurë. Nuk po prish punë natën e ditën e rënë pak para iftarit, me pa në televizor shka është marre, me bo me. Nuk po prish punë me është lusin televizorit me këshirën ta, shka i ndershmi është marre me kujtu vetë me vetis. Po prish punë, 5 minuta para iftarit. Servim, e kanë servu tjerët, ne dhe jemi adaptu në ta, ne jemi me një zaman të keqë, ne jemi me një zaman shumë dëbët, atë shka ka folë Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ne jemi me të di komë ta, vetëm se qështu që jemi, jemi adaptu, që për shembul, si mës zini bes, si mës jeni në koncentru, ma që ka po e thojmë, këtë shembul, për e morin një shembul kjetër, ta shifni se me të vërtet jemi adaptu këtë, edhe këtë shembul, së tishka po du me cek, me 100,000 herën këtë kursi e kam folë. A ju kam pason një herë gjemot, se na jetojmë jetën e morrit, na, tash, e jetojmë, e kalojmë jetën e morrit. Morë. Pse kështu? Qish bëhet hoxha që ka shërën me folë në gjami? Po. Morri ku jeton? Shartët e morrit cëllët janë? E ka shartë. Shartët e morrit janë me jetu në atë vend ku s'ka pastërti. Pastërti ku s'ka, ati ka morë. Shartët e ati janë. Ka pastërti s'ka morra. Se ka vendin. Ambientin në ku jetojmë, katunin, mrena, me rrugë, me qka ka, me rrugë, e jashtë a rrugës, a pastër e kemi bo, a jo pastër, qka kemi bo? Cëllën e kemi bo? E kemi flishtë? E mirë, apo jetojmë ta mrena? Po, a jemi të knoqën? Shashtrisën prej qefin. E po, ku i në gjanë kjo jetë a jojnë, pra? Pra, më thuj se është mirë, veç pse i adaptu ti që ashtu që ishashtë. Po, ta shofim mesin të shëriatit. Mesit e fez është mira jo. Jo me tun. Se shpesh her kanë thonë një poet arab, kanë thonë kad junkiru lisenu lma e min sakamin. Shpesh her kanë thonë gjuha nuk e do në ujin. Shpesh her ndodhë që gjuha nuk e do në ujin. E pijim se në gotës apo një difita e le,
thot njoni prej juve, hic po mvika i mirë, po mvika i idhë. Kush i ka faje? Fajet atë gjuha janë atë ujë. Jo, ujë. Kush i ka fajet? Gjuha asë mu. Pra, kush i ka fajet se na jemi adaptu kështu? Na i kemi fajet, së mundja e jonë. Që për shembul, i treti shembul, aqë sa dim me aqë jemi të knoqën, kjo sa mirë heq, kjo a velaja me e modhe cëla na ka kaplu. Me qatë shke e dim, na me qatë jemi të knoqën, jemi të pajitum. E ajo sa dim na aqë ma pak se pak. Ajo sa dim na aqë ma pak se pak. Edhe në ta jemi të fletun, jemi të knoqën. Kjo a bela për belaja dhe shka na ka kap. A thonë, di grupa njerës kur të ndreqen, kur të përmirsohen, përmirsohet populli. Di grupa njerës kur të prishen, prishet populli. Kush janë ja Rasul Allah? Ka thonë, el umarau, u el ulema, parsimi edhe djetarë. Runa zërë, parsimi i kesh në katon, parsimi i kesh në komun, parsimi i kesh në qeveri, s'ka popull. S'ka popull. Për shkak se ato, si ti kanë ati? Qish jam servojnë ato programin? Qashtu që arkullon populli. Partia politike me burra shumë të shnosh në krije, kejt gjemoti mas në kom, kejt populli mas në kom. Partia politike me njerëz dobët, me njerëz negativ, kejt populli i shtrim për toke. Hoxhallarët, nivel të ngritur të ahlakit edhe dijes, kejt populli në kom. Hoxhallarët, gjumash. Hoxhallarët, gjumash. Gjumash i thojnë njeri gjumit. I fletur para dreke, i fletur mas dreke, i fletur mas akshomi, i fletur mas jacije, i në gjumë në kursit gjamiës, në gjumë në krijet sobës, kejt jetën në gjumë. Kaldone arë hoqë dishka, mas harroni që i një musliman, ju si një tri sët. Ure hoqë, a ka mundësi ti me dalë në kursit gjamiës pak në këtë Ramazan me herët këtive generatave të reja, me ju spjegu këtë dinë dhe besimin e këti islamit? Paj si cëli babe ka borsh me kalzu. Edhe u bitizde. I dulim gjematit hakit. Ska umme. Nuk ka popull. Nuk ka gjemat. Nuk ka popull. Nuk ka gjami. Nuk ka saf. Nuk ka din. Rasulullah s.a.s. ka thonë me një hadis. E dinu an nasiha. Din ash fjala e folun. Din islam ash fjala e folun. Fe dhekir fe inne dhikra. Të nfaul mu'minin. Spjega se spjegimi bandobi. Spjega se spjegimi bandobi. Kalzon ju hoxhallarve kejt shka i kini në përkatune. Ju shka i një misafir. Kalzon ju hoxhallarve se mas iftarit vetëm 25 minuta i kanë hak me nejtë në shpi. Jashta 25 minutave shka ti mani në përsoba, kejt atë nejë harame ka. Kalzon ju hoxhallarve shka i kini në përkatune se si më zbojnë 45 minuta dërës në Ramazan, e kanë haram edhe atë shka kanë ninu edhe atë shka kanë hongër njëftar. Kalzon jo gjallarve se si më spregaditin 10 orë për di për taravien shka kanë me muajt dërth, kote kanë nesër para Allahu Gjelle Gjelaluhu ma mirë në ti marojnë letrat, në ti marojnë letrat mësë me dekë. Qkojnë marojnë letrat që ku marojnë për me metë të dajma. Unë e di se o gjallarët s'kanë merak si më abeti me ni. Se si ti muje, si ti ketë mujt haset i thojnë, a i hoxha në slupçan në t'i këshire pun të veta, qështu thujnë? Kejt qështu thujnë njerëzit, si cilin e t'i këshire pun të veta, e pse këna kejt thujnë qështu? Se na ka kalb zemrën tonë gjelozia, na ka mlu punën, pluni i hasetit zemrën, kur kush sot kërkan nuk don me këshilu, kur kush sot pi kërkuj këshila nuk pranon, kur kush sot pi kërkuj nuk pranon, sugjerime. Ka ardhë një sahabi, i ka thonë Rasulun, unë e u du me e vërtetu, këtë shka e thash lidhje me ulemot. Ka ardhë një sahabi, i ka thonë Hazreti Umerit, radi Allahu ta'ala anhu, edhe një emir el mu'minin. Në sahatin e mram në gjumo, qështu i ka thonë? Në sahatin e mram në gjumo, bashkë të thejë rezoni, tha të më falni. Unë tha, deri mora abdes, thejë rezoni e qështi erda. Ka me nduar së të umeri se me këtë fjallë dhe të arsjetohet para këti shoqit. Tha, teri mora abdes, theri e zoni edhe erda. Atëherë ju ka ngërmua i shoqit edhe mate e për tha,
edhe me abdes ke arë në gjumoha. Kujtoja së të meri që shti e ka kënoqë, e ka bo mirë dhe me, tha edhe me abdes në gjumoha ke arë, mi se dhonë edhe me abdes. E tha po më shka vijet në gjumoha. Dha pas ka zonë nga fleti, pas ka zonë tha nga fleti e mirë el mu'minin, tha bashkë me ti e kemi qenë kur nga ka urdhnu Rasulullah a.s. që në gjumo mës të vim me abdes për të lahemi, të pastrohemi, me kejt trupin të kalojmë në përuj. Pas ka kapta, ikona ti edhe ti kur ka thonë, tha mi se vorë edhe veç me abdes kja. Do të thotë, dikush dikuj po bajka me i kalzu se jenë gjumë, dikush dikuj po udashkan këtë dinin ton me i kalzu se se kinë regullë. E pi hoxhallarve se ka në regull që a ishka e ka vendos me ushqigje materi vet me 15 minuta. Edhe na hala se kemi kuptu me 15 minuta shka i thot thive muslimanve. Na hala se kemi kuptu me 10 minuta shka ju thot gjemotit. Na hala se kemi kuptu cëla mazdarkën me nejt edhe me ju kalzu muslimanve se mirë jemi shqiqir për Zotit na qëto pari. Na qëto pari mirimi, qka jemi, qfar mirimi mërë vla. Unë hala se kam qartat mësusit i cili shkon të shkolla me dhonë mësim edhe vanohet një gjimës minuti nërë. Unë nuk e kam qartë ku shaki mësus, a thu. Shka një gjimës minuti nërë vanohet. Unë nuk e kam qartë ku shaki mësus, a thu, si pas normave islame, del një minut para orës për klase. Ki zdo me ki, e shka atu i bo popullin? Ki atë e që popullin të poshtë. Pra, mas i mësusi, një minut adhe gjimës minuti zgudzon me u vanu nërë. Mas i mësusi gjimës minuti zgudzon me lishu orën për para. Mjekur salën e vetë gjimës minuti nuk gudzon mu vanu. Drejtori shkollës një sekund nuk gudzon mu vanu. Drejtori fabrikës në organizatë dhe puntori edhe rojtari gjimës minuti nuk gudzojnë mu vanu. Ki sistemi kujna apra? Ki sistemi ashtë i Allahu Gjelle Gjelalu. Ki sistemi a Islam. E mirë, na pse jemi shkatruat, pse jemi bojnë qështu? Hoxha vanu ka në taravija 15 minuta, po do me shqit islam. A i qetri s'ka dal në kohën e dur në gjumoh, po ka me 10 minuta, po do me shqit islam. Mësu se a vanu në klasë 1 minut. 50 minuta ora me 49 minuta, do me përbëll. Drejtore a vanu një orë, doktori ka ik pisallës kejt, rojtari nuk ka të rujt, kara me flet. E që tash pra po pysim. Qelizat, për prej të cileve përbëllat njeriu, kur ham në ushqim, kur ja nisin ato me përpunu ushqimin ton, para se të hesme të para, me dersin ton, kur fillojnë qelizat e organizmit ton me na e përpunu ushqimin shka e ham? Njerëzit e rëndëm të dojnë kështu, masit ham, ja nis lukëthi me përpunu ushqimin e dhësës. Ato të shkencës të dojnë ndryshe, edhe ative ashe vërtet, gjithmon e shkencës e vërtet. Shka thojnë ato jo, pinë gju, nisët procesi, pite guha, nisët procesi e të poshtë. E ti si dush me vërtetu, pra është kjo punë për një me ajo, në një luget i jo la gjetë, që e të guha dhe dita njëna piku nisët. Më në herë e kuptonë, mirë bolë. Me qenë se lukëthi i jo, i kish pas dimenzionet e punës si administrata e Macedonijës. E shlon lutjën ti për dërzhavlonës, për nënshtetësi në mars, del në december. Me qenë se lukëthi jo në punon, lukëthi organizmi, organët të cilët Allahu Gjelle Gjelalu ju ka kriju, me qenë se këtë princip pune ka, edhe njërni prej juve hajiftarë sonë, të palohet mirë me qëto gjona që ka i ka pasë sofer, kur ti biti se Elhamdulillahi Rabbel Alemin, shtisëllin mu jemi shti. 20 shkurt, apo? Edhe të përpunimi dhe të bërë në december. Fundi, shka në fundi? Fundi a vdekja e shpejt. Fundi a vdekja e shpejt. S'kemi qëtër fjallor. Fundi a vdekja e shpejt. Mirë po, qëllën e Kurani Kerimin në surat Taha. Qëllën e Kurani Kerimin në surat Taha. Ledzonen për këthim. Allahu Gjelle Gjelalu thot, o qelizë prej të cilës e kam kriju njeriun. Pse po shpejton ka qmija? Pse po shpejton kështu me ko? Përgjigja e qelizave të Allahu Gjelle Gjelalu është në surët Taha në Kurani Kerim, wa agjiltu i lejke rabbi li tërda. Unë nëzitoj o Zot që tin punën time të shejknoqën.
si kur të kishë qenë administrata e bletave, si kur administrata e Macedonijës. Bletat a kishë pas administratën kësisoj, a ka pas moshkën në dunjo mjollët me ongër dhe një herë? Nësë një mënirë, kur? Nësë një mënirë, po a gjë qka ka? A gjë ka sistem pune, Allahul Kurani Kerim, e ka zbrit një sure prej të mesmeve asër gata se shkurt, e ka emnu surje e bletës. Ka thonë, wa u harab buke ile nahli, anit të khidhi minel gjibeli bujuta, minel gjibeli bujuta, wa min ma arishun, thonë mesluki i subule rabbi ki dhulula, jakhruju min butuniha sharabun mukhtelifun elwanu, fi shifa un lil nes. Ka thonë, bletës Allahu, un e kam në inspiru këtë krijesë, që ato din të organizojnë jetën për t'i dhonë zotërisë ushqim, prej të cilit ka shërim organizmi njeriu dhe organizme tjera, e qka bojnë ato pra? I zotë i shpijes, e paskën ato bletat një zotë shpije mrena, këto bletat gjitë që shithojnë mua jo punë së më intereson, une i kam shembujt e gjamiës me veti, një zotë shpija e fem bret neshe, si dale sa bale, në mëngjes kur dale dili në derë ta si sa ndëkit, me shpind këthime ka ajri për jashta ka hapsina, bleta ta dit nuk gudzojnë me shku larg. Ato mizat që kanë dal me kulot nuk gudzojnë larg me shku për shkak se zerzelet edhe kohët e liga janë adit mundshme. Pra, ato nuk janë kushut njëse sa të fuqishme, në zerzele ka i gjonë në për lule i merë dhe u pitis. Ka thonë, sot rini ngatë se sot sa koha mirë, po që i dula jo mbret nesha me krije ka hapsina, kanë drejta bletat me shku pak ma larkë, se sot është koha e freskët. Kush i mësoj këto, ka thënë ua? Alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Snalt. Këto i ka inspiru, ka thënë, i ka mësu Allahu Gjelle Gjelalu unë, i cili i kam dhonë krijesën edhe udhëzimin çdo gjasë që i kam kriju. Këta kush e ka zbulu këtë punën e bletës, o gjallarët a? Jo. Këta e kanë zbulu shkenstarët. O gjallarët, shka kanë bo? O gjallarët kanë kaldu qka ka thonë Allahu Gjelle Gjelalu unë Kurani Kerim, me i thirë shkenstarët që kur ta zbuloni këtë gjokështu, mos u humbni, mos u bani mene mëdhaj, me thonë se zbulu më diçka shka se ka ditë kushi, po kejt afronu banu bashk në librin e Allahu Gjelle Gjelalu se s'ka kur gjotre në këtë bot pia ditë qka ta zbuloni ju, kjo është gjo e vjetër, po ajo qka ju e zbuloni është shumë gjo me e vyshme edhe e vlerëshme për popullin që jetoni me ta, ama me kusht, në përmet zbulimit t'ju afroni krijusit ju t'a adhoroni. Ka thonë Rasulullah me një hadis, ma min jaumin usbihu walam azdad fihi ilma, ma barak Allahu fije dhali, fi tuluaj shemsin dhali kel jaum. Me qenë se një ditë del dili, edhe unë nuk shtoj prej diturijës te me diçka dhe ma tepër, Allahu Gjelle Gjelalu në dil dalje, mësë mbaf mua matë ngritur se shka jam. Pra, e kemi për detir, si musliman çdo ditë dili që dale, mësoj ma shumë se shka kemi ditë të rison. Vetëm djetar, Allahu Gjelle Gjelalu dhe të nadon. Ka thonë, fela aburi ke li fi tulua i shemsin dhe ali ke ljumë, më zbritët bërë qëtë në bimeje në atë ditë që unë ka zgju agimi, e s'ka mësu ma shumë se shka kam ditë të rja ditë. Fadlu lë alime ale lë abidi ke fadli ala adna rëgjulim min ashabi. Ka thonë djetarët në islam e kanë vendin, kush donë me i krasu, si krasimi jem me njerin më të rëndon të umetit tem. Krasimi Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam me më të rëndon të umetit, sa janë larga larkë, aq islamit djetarët i konsideron larkë prej ative shka nuk di. Ditën e kiametit, tri grupa njerës, gjëmatin dërshëm, kanë drejta Allahu Gjelle Gjelalu me ju lutë që në gjennetin e ti të marrën edhe qjerë me veti. Shto në kujdesim? Tri grupa njerës kanë drejta ditën e kiametit me marrë edhe qjerë me veti, me marrë gjunaqarë me veti, me marrë njerës shka nuk e kanë meritu me të parën në gjennet me hi. E me hi me to. A thonë, kush janë ja Rasul Allah? A thonë, el enbija u, u el ulema u, u e shuhede. A thonë, janë pengamerët e Zotit, e ngrejnë ditën e kiametit dorën. A thonë, ja Rabbel Alemin, unë nuk shkojnë gjennetin tanë, pa ma falë popullin tim.
Pra pe i ku do t'ja nisi njerëzit me ju lip ndihem, këtë ndihem e pi pengamberve. Tu kujtu njerëzit e abitën ditën e gjikimit, se ma i pari njeri ka qenë Ademi, e do të orientohen të Adem a.s. Kejt, kejt njerëzia. E dhënje Adem, ti ke qenë gjennet, Allahu Gjelle Gjelalu në gjennet ka kriju, për hirtë kësaj madhnie që ta ka dhonë, a banë me lutë Allahu Gjelle Gjelalu që ne të vimë me ti. E dhënë jo. Shkoni të Nuhi, 950 vetë jetë, me radhë mos t'i njehi kanja, shkoni të Ibrahimi, e të Musa, e të Isa, do të dërgohen kejtë popoj të ajzotria majman, i cilin e në hien e arshit e ka vu balin në tokë, tu i thonë Allahu Gjelle Gjelaluhu në ditë matë madhe, ummeti ja rabë nuk do. Se talash, ta kam falu metin tanë, këtë drejtë e kanë për nga merë ditën e kiametit. Më njëherë mas këtive ka thonë, kush ka drejta? A thonë, ele ulema, djetarët të cilën islamin, të cilët islamin javë kanë interpretu original që shka shdri prej Allahu Gjelle Gjelalu. Kanë drejta me thonë, zëtë nuk him gjennet për a i dhonë me veti ato njerës të cilët e pa të rështu kujdesin me në ndëgju që ka fëllshmi se na përndrishe mës me pasar dhe ato në gjami ku i fëllshmi na, ku i jaspjegojshmi na këtë din. Po ato e shtrun vetën, e nënshtrun vetën, e lenë fotelën sante, i lenë ato standardet që mund qinë me i botë e shpijan këtë ko, erdhen me ngu hadisin e dhe ajetin e Allahot, ne nuk kalojmë ndirë të gjennetit, pa na i dhonë edhe gjematin tonë me veti. Allahu Gjelle Gjelalu i thot Gjibrilit, shkon mahshar kejt këto njerës ka kanë gupi këtive njerësve, thërri me jakjave dhe të hecin gjennet. Mas këtive kosh, a thonë edhe shohedat, shohedat, Allahi inshallah gjematin dërshëm thjesht në mënirë më të rëndëm shpirtin nuk në i merë inshallah ditë shka vdesmi vdesmi shuhada inshallah grada me lartë në përmet të cilës njoni prej neve këtë dujo e len shëhid gjemot spjegume dhe një natë për këto bura nuk i laj miq a tham ajo a tham qështo nuk i laj miq a tham a i mështeli me qëfin jo. Me shka ishtim në vërë këto? Me teshët e veta. Cëllët tesha e vhek miktive? Kaput si t'ken pas, bunda si t'ken pas, edhe trashat, jam hek mi në vërë pak t'jen matë lirë, a këto teshat e mrenqme, këto t'holla, këto gjakete, këto, me to i qojmë në vërë hiq pala. Gjenozën e u falim? Po, ja u falim gjenozën. E pse mos me i la këto? Zban këto mi la. Këto nuk ban mi la. Thamë edhe prapë pëthojmë. Këto nuk vënë me ila për shkak se kur dalin para Allahut ditën e kiametit, dalin para kejta alemit, pita ademit, dherin fun, dëbom me gjak, që unë e ti mështë kemi moshka me thonë, ki për ku e ka u dhe në thu. Këto dalin me argument vetë drejt për zdrejti, me i kalzu botës filim barim, që shtu për që këtë punë kam dekun. Kejt njerëzit në gjallën para Allahut ditën e kiametit vdesh, vetëm ditri grupa njerëz në gjallën me tesha vesht. Kush janë ato? Kush ka vdek një hiramin e haqit? Kush ka vdek një hiramin e haqit me hiram në gjallët nesër? Kush ka vdek për nga merë gjallët i veshën nesër? Edhe kush ka vdek në shëhid në gjallët i veshën nesër? I bom me gjak lavdrata me modhe, diploma me modhe para popujve, dhe thonë para qka këto? I futë minë vërë, ashtu që shënë me gjak, edhe zgudzojmë me e prunë talkonin. A thama jo? Talkan, a thama jo? Jërë mësë ndodhë dhe një herë, kërë në desit dhe një gjallë shëhid, e të vorat që shporësit të matnat, të vorat të në mura së pravit, a gjë, sepse pa talkan, pëse me talkan, këti i knun, këti si knun. Shëhidi s'ka talkan, se amara ati mi a knu talkonin. Se talkoni knuot, thamë, shka thamë? Talkoni i knuot, ati ishka e vesin vërë. E kushat e ves shëhidin që mi knu talkan. Këtë hadis që e spjegova, nuk e kam pas për qëllim, spjegoj se pengamert edhe ulemat edhe shohedat bojnë shefat ditën e kiametit sa e kisha një qëllim këtë qëtër. E kisha qëllimin se Allahu Gjelle Gjelaluhu shohedat i kalon majs mramin shefat këtu. I ka përmen pengamert, ka thonë thumme le ulema, tonë djetarët e mën fun shehidat. Pse shehidat majs mramin a thunë? A thonë shuhedat nesër, kush i ka mësu këto se është mirë me dek shëhid? Kush ju ka spjegu këtive se është mirë me,
është shumë se vapi madhë që hitë me dek. Në ulemat, ka thonë e të hecim për para për. Innekum asbahtum fi jaumin fukahauhu kalil, wa kurrauhu, wa khutabauhu kalil, wa sailuhu këthir, wa muqtu. A thonë, jo, o musliman, Rasulullah, një ditë për ditëve shokve të vetë, juve ju ka zbarë drita një ditë për i ditëve ku ato shka folin, ato shka vesin janë pak, ledzusit janë pak, djetarët janë pak, këto shka pysin janë pak, a ato shka japin dituri janë shumë. Sahabot ishin kejtë shka mundëshin me nda dituri. Tha, po ka me ardhë një ditë ative mas. Ative qerve mas, ta ka me ardhë dita. Kush janë ato mas shka kanë me ardhë? Një ditë për ditëve mas në masë të akshomit, Rasulullah s.a.s. ju tha shokve vetë. A ju ka me ardhë molli me i pavlas në të mi? Tha një, ja Rasulullah, e valesna i khuanuk. Tha, na as jemi vlasnit e tua. Tha jo, tha jo nuk jeni vlasnit e mi, tha. Bel entum ashabi, tha wa shaukah ala ikhwani, sa më ka mor moli vlasnit e mi me i pa, tha nja Rasul Allah, a nuk jemi na vlasnit e tua, tha jo, tha juve si ju kam vlasën, bel entum ashabi, tha ju jeni shok të mi, tha ikhwani lem jetu ba'd, vlasnit e mi halas ka nërë. Tha, kur janë ato vlaznit e tu, ja Rasul Allah? Tha, ma rauni, wa saddakuni, kema saddaktumuni. Tha, ato nuk kanë ardhë hala. Mbesojnë, sa mbesoni ju, wa ju hibbunani, kema tu hibbuni. Mdojnë ato muë, sa mdoni ju. Kejt është sinë, kejt mirat dhe standartet e sa i bote i harrojnë. Shkojnë shpijat e Allah, gjelle gjelalu hu me indu në digju. Qita fjalë, unë shka përja spjegoj juve. A që ato janë vlasnit e mi? Vonë këto vinë. Thamë, kam morë moli, kam dëshirë që t'jemë në mesin e ative. Kam dëshirën t'i shofë, sa të mirë janë ato. Kush janë vlasnit e Muhammedi si mas t'i hadisi o bura? Vlasnit e Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam jeni ju. Ju këto mas 14 shekuve të cilët nuk keni kursi, kur gjohë këto dita me arë, me ndëgju hadisin edhe ajetin e Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Tha, ju jeni me një kohë shokve vetë ku dituria është shumë, zderdhja diturijës është shumë, ato shka pysin janë pak. Tha, ka me ardhë koha, ka me ndodhe kundër ta. Ato shka kanë dituri rëjnësore, shka e njofin dinin mirë, kanë me qenë shumë rralë. Qështu tha Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ato shka e njofin dinin bazirisht, ato kanë me qenë shumë rralë. Ua khutaba uhu këthir. Ama në përkursia shka flasin, tha kanë me qenë shumë. Në përkursia shka flasin, kanë me qenë shumë. Qa si fetfa gji, ka me pas pa hesab. Djetarët kanë me qenë shumë rralë. E një me rralë. Qa një në Egjipt, ta është një Hafiz Allah, Allah i imër i dhash, Muhammed Mutavelli Shaharavi, një fet deti prej detneve të zamanit tonë, një shenkiti qa gjena ka me pika Mauritania në Saudi, një bulare me vdudi ka vdek e një 10-15, në që po i dojmë dhe po i konsiderojmë djetarë shumë, a që si, ato janë pak, a që si si na, që si, kastravecat lakum që shtë nga përkursia, rast mush dë njoja plot. Tha, wasa iluhu këthir, tha, pyt sa, jo së kur në zamanin e ju pak, në të ko pyt sa keni me pas plot, veç musë hunë të hoxha në qështë sobës, si t'ja njëse njoni, o gjafeni? Kja abdesi që i pat katër farze, sa sunete i pat, halapa ja një, so gjami spjegu sunetet, edhe une pata me vetë dishka, kisa vajgjive i pat, edhe une pata një me katalogjo se se kini se une pata me vetë dishka, e po me laka me në shmaj gjathën për para, shmajtën për para, shka u bo të lajnë, amozi pa qëra, pa shka u bo, ka dal një marabura, dhe në po vetë një njënë një herë, ta sos me që këtë njënë, to në vetë në qetërin, që katër më të shejku i kizotri i ka qimal, ka thonë, pytë sa në kohën arshme, keni me i pas shumë. Keni me, kur thujem susit në shkollja, kush ka me piti shka? Shumë. Në copë që ashtu shumë, në sheshë që ashtu shumë. Tha, pizza ka me pas shumë, ama ilëm ka me pas pak. Diturit dhe të ketë pak. Shumë pak njerëzit dhe të përgjigjen.
do të thënë vallaj për çiket mosën vet besë se di. Tonë ta pyesin çetër pyetje vallaj për këtë mosën vet se di. Pyetsa do të jenë shumë e dietarët do të jenë pak elus me Allahun xhalla xhelaluhu që sipas mundësive të kthejmë në kohën e atij kur pyetsat ishin pak, a dituria ishte shumë edhe u derdh ken popull hiç pa pyet. Allahu xhalla xhelaluhu pa dietar mos na lasht të gjitha lamive. Allahu xhalla xhelaluhu ve xhalla shanu na e bof mundën që këtë diçka kemi agjëruar sot na e ban kabul, ato çka kanë më ardhur na e bof letë edhe kabul inshallah. Lillahi al-Fatiha.